Krijohet një grup misterioze në Meksikë, bëhet kërcënim serioz për banorët. Një grup e madhe në Meksikën qendrore po kërcënon shtëpitë e banorëve në Santa Maria Zacatepec. Familja Sanchez, e cila jeton në këtë zonë, dëgjoi një zhurmë të fortë të shtunën duke menduar së pari se ishte një goditje rufeje. Por ata zbuluan që toka ishte shembur vetëm disa metra larg shtëpisë së tyre në një fushë të Santa Maria Zacatepec, një zonë rurale Meksikës qendrore. Gropa gjigande u rrit me shpejtësi 60 metra të hënën dhe rreth 80 metra të martën, kanë thënë autoritetet duke ardhur në mënyrë të rrezikshme afër shtëpisë së familjes Sanchez, të cilët kanë frikë se do të mbeten të pastre. Ne nuk kemi asgjë. Ne nuk jemi nga këtu. Nuk kemi asnjë të afërm, ne jemi vetëm. Ka thënë për mediat Heriberto Sanchez, me origjinë nga shteti juglindor i Veracruz. Shkencëtarët dhe autoritetet po konsiderojnë disa hipoteza duke përfshirë një prishje gjeologjike ose ndryshime në përmbajtjen e ujit të tokës. Ndërsa gropa vijon të zmadhohet, pjesë të mëdha toke janë shkëputur tashmë nga sipërfaqja duke i trembur shikuesit që afrohen një kordon i sigurie të vendosur nga autoritetet.